Mirëmëngjesi dashurë. Shikues të klanit dëgjues të radios Klan 92.9 FM, ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka kthyer mirë. Domethënë sot temperaturat rriten me 2 gradë krahasuar gjithmonë me dje, ka përqen një motë kryesisht me diell, me në i kalim reja shumë të dobut dhe të parezishëm për ditë e sotme. Të dashurmi që sot jemi e premte, data është 5 aprill 2024, e eksakte ora 7 të pak sekonda, dhe si çdo mëngjes të mos harroni dhe nxitoni dashurmi që për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003. Cila është tema për ditë e sotme? 50% gra dhe 50% burra në punën që unë drejtoj. Është kjo një shenjë barazie apo diskriminim gjinor? Do më thënë, 50-50, ose le themi 70% gra, 30% grua, kështu bura. Është kjo një shenjë, do më thënë, barazie gjinore, apo është të fakt, thell-thell, një diskriminim gjinor? 069-2021-003 për të njësur, do më thënë, prenotimin tuaj, dhe njëkosisht mos harronin dhe mesajet në po këtë numër në WhatsApp në 069-2021-003. Si do e hapte vjojmë të dhe më dhe në traditën që filluam. Si do e hapte ditë në sotme drejtues programi si pas inteligjensës artificiale. Shikojnë pak se është shumë, vërtet shumë interesante. Dhe më dhe në si do e hapte inteligjensë artificiale programin e ditës sotme. Ja, do e hapte në këtë mënyrë. Mirë mëngjes Tiranë, mirë mëngjes Shqipëri. Mirë se vini në pjesën më të ndritshme të ditës tuaj, ku rrethet e diellit takohen me buzëqeshjet dhe qeshura mbush ajrin. Bëhuni gati për të nisur ditën tuaj me show-un ton, domethënë, live në mëngjes, shoqëruesin tuaj më të mirë në agimin e një dite të re. Bashkohuni me ne, ndërsa ne, domethënë, çfarë bëjmë ne? Ne zgjojmë shqisat tuaja, duke shërbyer një përzierje të shiçme lajmesh, argëtimi dhe frymëzimi. Nga titujt kryesorë që ne si kemi fare, deri tek historitë emocionuese, ne jemi këtu për të mbajtur të informuar dhe të ngritur, duke udhëhequr me lehtësi nëpër labirintin e nxitimit të mëngjesit. Pra, merrni fixhanin tuaj të kafes, vendosuni në vendin tuaj të preferuar dhe mbajeni mend ta, fiksojeni mirë. Le të jemi rrezet e para të diellit në ditën tuaj. Bëhuni gati për të ndezur shpirtin tuaj, për të aktivizuar mendin tuaj dhe për të përqafuar mundësitë që keni përpara. Mirë se vini në magjinë e mëngjeseve, pikërisht këtu në Alto Morning Show. Eksakt, ora është 7:05 me telefonatën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Aldo. Kush jeni nga Fisti? Unë jam Dania nga Molla si Ershekës. Edhe një kush jam, fal? Dania nga Molla si Ershekës. Po, Dania si të kam, vëlla, mirë je? Faleminderit, si jeni ju Aldo? Me shëndet mirë? Faleminderit, gjithë mirë. Ju e mirë kaloni. Rrofsh, urdhë Dania. Na kënaqë që në mëngjes me këtë emisionet ke qenë Dania. Po atë punë kemi se mos kemi në punë tjetër ne. Mirë du bëfsham mirë. Për punë temës... Hamë dhe ne. Mirë e kënë gritër, ti 50-50, ta shu është në faktë. Po pse 50-50, pëse mos jetë 60-40? E pa, femra duhet jetë pak më lartë në 50. Po pse? E po, ore, po pulësia shtohet me femra du bëftë, Dania. Po për çka ki fjallë, femra nuk shtohet tek pull, duhet dyshe. Në punë dhe në të gjitha gjërat, femra është kryesorja. Për çka ki fjallë, më lash kryesorja? Po femër në barazin gjinore, në punë. Po në që punë, mo? Po në punë ku do, reku me në bujshirë, në domate, në kastraveca. Në dhe kastraveca, vëllaj, mirë, mirë, dare, mirë. E, jo, një minutë, ta vashë, s'ka marruar. Po, s'ka marruar, po. Kisha një kërkes ka qiteje. Kërkes, kam një... Po, ne këtu me këtë fshatë, nuk në ka ehur atë klarin tim që me toksorin. Nuk e tim për qëfar arsye, po ashtu ka mundësi, vizendojme atë presidentin, andet në i fukët edhe neve, që e kishë fillimisht të tani në i ka requr. Si ka heqë një rimër, burse ne... Ardo, nuk në i ka nequr dhe nuk e di ku e ka fajnë. Vandet dhe atina antena, nuk e di. Tani, për dërsa ke halë gjeje kush që ka fajnë... Po juve adhe lartë e kini fajnë, nëse kemi ne... Mos e kini poshtër, e mbaje mund. Neve në i marim të stacionë, përveç klanit. Qa të blaj, të shqip antenë, vla? Përveç klanit, për të në gjeje, nuk në i merë. Po pëse të... Për të të tjerë ti merë. E qarë, po qa do të bëjta një, do të nëpres programin për të merë me të punë? Jo, mos të ndërpri programin, ti po, i të rësala dhe da, fu, dhe neve klarit të shikojnë që kredit të kredit jemi. E qarë, mirë më Flori, do pjusë... Ajde, shumë falem dhe... Ajde, Gjan, ja, gishti dhe dora, ma në mëndë të shprejnë bulgare, portugese, si ka e, një gishti merë dorën.
Në regull, jemi me dorë me që nësër e fjalla. Hëmi këte. Hëmi. Në fakt, në dole në alidemi për shkoj. E, së alidemi sa dy. Kemi arë për të vajzat të vogla në fakt, Aldo. Për Inesin, po, Erisin dhe Enesin. Qa thuti me? Po, janë të vogla fare dhe kanë bukur 4 vjeç, në fakt. Do të thënë janë binjake të shetoja. Ne pëtëm tani, janë binjake. Ah, se s'ne e thekë, po. Nisu me vrap. Të mos kanë. Nisu me vrap, nisu me vrap. Okej. Kja është private, kështë... Okej, po nisemi të kë... Si këshin e më ato Irisi dhe Enes, pa. Irisi dhe Enes. O, të kemi mund të dherë më gjithet. Pa, pra që di e madhe, ha? Mirë më gjithi. Kemi dhe gjuar që sot kemi dikline dhe kemi ardhë me një mesaj. Jepi atortën zemra. Kam paktur, kam paktur. Po normal. Happy birthday. Kush është kjo, Iris apo Enes? Dijonaldo? Si ke emrin një zemër? E? E ka vemi Sara. Sara, po kush është Iris? Si e motra të vogla. Ah, o, Sara. Vogla, si kush është pak me turshmja. Mirë. Jepi atë orëtë më tëre. Dhe, o, Sara, motra të ke binjakja, a? Mhm. 4 bjetë. Shikoja, tërgojnë pak tortën motrave. Tërgoj pak tortën, mutra. Tërgoj pak tortën, në? Opa! Po jepja i venë qikë, jepja me gishtë. Jo ta marrën qikë tortën me gishtë, su bëqa me ti. Hami Dora, po shpirti. Si Dora, sëri, mirë. Mirë, atëre, këtë kjo është nga tezja e mamit. Teze! O, Teze! Shku e putu në fare neve? Po pra po. Dëgjon tezja po iqë? Nuk dëgjon. Mirë. Shion i tortën kalamajt, e u bëfshin nga 100 edhe gëzuar të lindjen. Djepja, Dora. Dora, ashtë pa po? Dëgjon në dëgjon fare, Dora? Kam përshimi që nuk dëgjon, Dora. A, në regull. Do këtë shtypër, si zakonisht. Mirë, mirë, mirë. Vjojmë, vjojmë të ejtë. Da shumë iqë për temën, mos e arroni thamë. 069-20-21-003 Pikërishtu në Klan dhe njëkosisht në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9 sigurisht në FM. E shiojmë, i shiojmë bërtet të rrezet e diellit në këtë mëngjes kaq të bukur. Një vështrim në Gjirokastër, mirë mëngjes Emra. Mirë mëngjes. Çfarë bën nga Gjirokastër? Çuqdit. Mirë. Ja, do të thotë tani. Jepi anti, ha. Kërkesa e tregut, por edhe dëshira e të rinjve për të marrë një profesion ka shtuar dhe numrin e kursantëve në qendrat profesionale. Kursi guzhinierit është një nga më të kërkuarit në qarkun e Gjirokastrës, kjo fal kërkesave që vijnë nga bizneset dhe aktualisht në këtë qendër mësojnë 20 persona duan ta marrin këtë zanat, Aldo. Guzhinierë, po çfarë moshë janë këta? Eci më tek. Të ndryshme, Aldo. Vërtetë? Janë nga të tërë ndryshme mosha, po, po. Djeme vajza, a? Tërë duan këtë... Djeme vajza. Tërë duan të bëhen gjithë njëra, Aldo. Djeme vajza. Djeme vajza. Djeme vajza. Në dëgjon? Jo, unë dëgjon shumë mirë, pa dëgjon ti. Dë më dhe djeme dhe vajza e në besoj, apo jo? Po, po, pa tjetë. E pa mirë, në regu, se 6 herë pyta. Po, kur dra? Të djenë zëri më me shkupi. Më të gjonë? Shumë mirë të gjonë, vazhdo. Po, një 65 vjeçar Gjirokastrit ka më se gjysëm shekulli që ushtron zanatin e ti të punimit me materialin e bakrit. Mjeshtri thotë se me këtë zanat a ishtë ndjeri i vlerësuar dhe ka siguruar të ardhura që ka apeluar të këtërin që të ushtrojnë zanatin e bakërgjiut. 65 vjeçari thotë se sa të ketë jetën nuk do t'i ndahet çekiçit dhe materialit të bakrit. Po çfarë bëhet? Dijoj më më tej. Po anti çfarë bëhet me bakër? Çfarë bën? Bën kështu tepsia gjëra, çfarë bën ai? Sa të tëra bën. Aha. Të nxjerrë bën Moraldo, bën të tasera të mëdha ja nuk bën Moraldo. Bravo qof, bravo qof. Shumë interesante. Pastaj? Ja, ndalemi tek vajzat Gjirokastrite e vlerësojnë sportin e basketbolit të femrave. U ky sport nisi me vështirësi këtu e 64 vite më parë në kushte të vështira
me një mentalitet frenues për sportin e vajzave. Sot, vazhdon të vlerësohet nga vajzat e reja që e përqejnë të sport dhe nuk e lën të shuhet. Ajde, lajma, ajde, shumë interesant. Bravo! Qytetarët Gjirokastrit prisnin më shumë projekte dhe stabilitet financiar për vitin 2024, por deri tashmë nuk po shohin ndonjë ndryshim në shtëpi dhe kjo situatë ka bërë që të ndihen tepër të demoralizuar. Po pse? Sepse nuk po shohin stabilitet financiar, po them, dhe nuk ka projekte gjëra të reja që ata të merren me diçka. Po. Eci më tej. Po dal më jam. Po eci më tej. Dëgjoj? Unë dëgjoj shumë mirë, po puna të dëgjosh e ti më tra, domethënë. Të vjen nga shkëputja e zërit më zemra ime, nuk të dëgjoj mirë. E më di e di po. Tani stabilitet financiar, jam pa lek ta, ka ngel pa lek. Po po, dite e vezë, Aldo. A, sa bine t'jove, po. Nuk i mbështet njeri, ka shumë të papunë që duan të punësohen, duan të meren me projekte, me gjyra të reja, mirë, po nuk kanë asë edhe një mundësi dhe marin rrugën ikin të tërë, Aldo. E, dhe shiko që ndodhë do të më pas. Ha, që ndodhë? Disnesi fason dhe sektori prodhimit po haset me problematik të fuqis punëtore që ka soli dhe mbyllin e disa subjekteve. E, ikën të tërë, Aldo, nuk kemi mërini, nuk ka një njeri që të punoj mërë, Aldo. Ja, Floturua të gjithë. Ja, kjo është situata në Gjirokastër. Qartë, qartë, qartë. Ka problem dialogu, nga se monologu në qanë, po dialogu në ka problem të madhë. Mirë, ecim, ecim, ecim. 069-2021-003. Telefonata një njësi. Njësi, Aldo. Kush jeni nga fisti? Oli nga Pjeri. Oli si u këtë vetim i dje? Mirë si ditë, po, a di uroj një ditë mbarë. Gjithashtu, motër, gjithashtu. Urdore, dashur. Për mendimin tim, këtë barazin gjenore kemi kërkuar vetë, ne. Po pëse duhet këtë barazi? Zduhet këtë barazi, se gruja shme nga rkuar dhe në shpi, edhe fuqin me burri nuk e ka. Do t'jap një shemë, kër punonim ne, në përzyra mund t'a kemë drejton, dhe me thënë, barazin gjenore në përzyra. Po kër punonim me një muaj, bejim praksit në, bejim palate. Po. Edhe thoshtë ngrije se si në qimendo se keri drejtën barabartë me neve. Po. E keri kërkuar vetë. Po. A e diskriminim. Jo, ore. Për mendimin tim. Nuk ka gruja fuqi të barabartë në ndërtim, në ku punon, në punë të ndryshme. E, kuptoj. Në zyrët punon. Në zyrët. Po, në zyrët mi mirë, po. Aha. Kjende. Në fjerëm nuk punon do të me burri, se burri mund të hapi kanale, mund të bëjnë në çdo vende. Po shkak të forcës tua ti, domthonë ç'është te forca? Po, ka forcë, burri është burr. Ah. Kurse gruaja nuk ka forcën e burrit. Po mirë, më fal, po në zyrë pse duhet të jem barabar? Po se me të shkruajtur një shkollë kemi bër. Edhe? E mund të kemi të drejtat barabarta. Po drejtat i ketë barabarta ti, po pse duhet të jem 50-50? Mund të jenë 70 burrat për shumë, mund të jenë 80, këllë vje. Jo, jo, pa, shumë mund të jenë 100 burrat dhe 20 gratë. E, kur thua? Për me, mendimin tim, ja bërë, që na bëgjën gratë. Nuk kam forcë gratë. Jo, ore, që s'pas kam forcë gratë? Burri është burrë. Kush me i mënqurë? Do më në 10 burra apo 10 gratë? Dëgjoj. Ha, po dëgjoj. Në basë, një proverbe, A, proverba, ne i proverba, se s'ka një dhe proverba. Në toshin për para, grua si pil mendja, po i pil për budaliqe. Po jo, moj, për kërë ke fjallën, duhet një fërë një pjesaj. Por se burrat janë, po burri është një vendosë, po tani si burra dhe gra, janë bërë një loj. Janë bërë një loj. Janë bërë shuar ka. Pra, duhet apo s'duhet për azia? Për mendimin tim, ja. Ja, në regull, motër. Rofsh e qofsh. Mirë pafshin, gjithë të mirë. A, dhe shëndet, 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 ja të kemi në Vlorë. Ha, më dela. Mirë më njësë, si alo të nga Vlora. Amo. Kur të temi, por që ka shdo gjë e bukur ka dhe ato... Qa ka, më? Gjerat e vogla, do me japë, si dhe si do mos kjo koha tani alergjis, do me thënë kjo na... A, ba. E di, e di, e di. Sa po? Do e kalojmë, do e kalojmë. E qartë. Sa bëri kënga Vlora? Po vazhdojmë ato hallet tona. Ja, po jam me këto hallet tona. Pa, do një djalë nuk di ku të ankohet, pasi
sa po kishte dalë, domethënë jetonte jashtë shtetit, kishte ardhur, kishte marrë makinën e tij dhe kishte vendosur që të bënte një xhiro. Dhe por kur e dalon policia për punën e ripjes, si gjithmonë dihet, shef që makina ishte krimur me gjoba. Pas djali nuk i kishte dorur, por nuk ishte edhe një njeri tjetër, do përnë që t'ja përdorte të makinën, pavarësisht se edhe qersat e makinës i kishme vede. Aha. Mirë poj, ditur e merë makinën, shko në polici, aty interesohet dhe del që kishte shumë gjoba. Mirë po, si pas të dhënave që thua, do përnë si pas gjitonve që i kishin parë, se djali i kishte parkuar makinën anës tortuarit, por që gjithmonë aty lejoheshin parkimet, nëse kishte në një gjë, si thonë. E kishin vënë, domethënë gjobën, domethënë ja lini në një miku pa e gjysëm gjobë pa ja vendosur si i thonë, dhe për të thënë që ati ja vendosni ti të shkretit si i thonë. Aha. Por që hamo. Do mundohet, djali do mundohet që ti pagoj vetë, domethënë. E kuptoj. Po pa puna. Është detyruar, është detyruar që ti pagoj vetë. Qartë. Tjetër. Dështa, në Bulgua, Aldo, Bulgua janë detyruar të drejtojnë gjykatës, po thuë se janë drejtarje, se qifti kanë disa biznese, mirë po që të dy kanë investuar për këtë gjë, aha, dhe kanë vendosur që disa prej bizneseve t'ja lënë vajzë, se cila tani është gati në përpejuar, duke menduar që ajo nëse diçka ishkon kejsh, prap ka diçka, do më të kudën bështetën, ka disa të ardhura. Mirë po bashortja e zotris nuk do që ato t'ja lënë vajzës, do që t'ja lërë djali. Dhe aty kanë njësë përbitin nërmjet tyre, që jo djali, jo vajza, dhe kanë arritur deri sa ja kanë hedhur nësë njëri tjetër, shiko se unë kam investuar më shumë, ti s'ke asje, tjetër, deri sa kanë arritur në të loj... E rëndë që nga situatë. Gjë jesi, thonë, deri sa kanë arritur në gjukatë, në gjyët e gjukatë. E kuptoj. Tjetër, kemi shoku? Nuk kemi. Po, kemi dhe i lajmë të fundit, Aldo, ku dy gjitonë zirë me njëri tjetëri dhe kjo është për arsye se njëri prej tyre ka qenë duke bërë disa regullime në shpinë ti, mirë po ka qenë pa marrë pjesën e lejes, si që janë të pjesë e regullave, mirë po ka qenë ta nuk bëhen zakonisht me njëri tjetëri, kam pasu një debat më përpar, dhe nërmale, policinë duke i të shpiko se ta përna shqetsojnë, mirë kjo, por nuk kanë asë të pjesën e lejes, do më thënë. Ka policia, e një të zotrin, do më thënë këtë i njojtër ishte, do më thënë paka shumë përsaj për këtë vërendit, dhe kanë vendosur, e kanë zidhur këtë situatë, se që kanë zidhur për në tyre, por ajo që nga shqetsojnë dhe më shumë ishte se si të zidhe i e më pas gjitoni me gjitoni. Po ajo dhjetë përveç një sjarimi të vogël, do më thënë, nuk ishte ku të shkonte. Janë sjaruar të dy gjitonët me njëri tjetëri, për një sjarimi tjeshtë, i vogël, pa dëmë të më ta. E qartë. Që dhe aji ta mësoj që shiko se... E kuptova, e kuptova, e kuptova. Pritë problemi telefonat një, telefonat një mëgjesi? Mi mëgjesi telefonat? Mëgjesi. Kushini nga fisti? Mëgjesi. Gjergj Grimthi. Gjergj, nga përmerë Gjergj? Urdo, e që thonë, jam tu në Itali. Ah, buongiorno Gjergj, buongiorno. Si ka lëndë një përmerë? Buongiorno. Mirë, shumë mirë. Urdoj, dashur. Po, në gjoha këtë programin të uaj në Teleklan, sigurisht në përgjaj për programin, po? Ta shi të drejta dhe grës se emancipimin, më më thomi ma shkurt, është dhe më zdoshen, po nuk mund ta kuptojnë emancipim për shemëm, po ati që u gratë atje ku punojnë burat në vendet tira pundet. Po, ma... Emancipimi është ma shumë shëqëror. Shëqëror? Më kuptojnë, në familje, në shëqëri. Për shembull, ku është një punë e lehtë, aty do shkojë më shumë gazetë sa burra. Pavarësisht se këtu në një analfabet mësoj, nuk është emancipim kur gratë janë më shumëta, për shembull në një tekstile për shembull. Po normalisht këtu duhet të jenë më shumë gazetë sa burra, për mos kanë këtë gratë. E fjala është për punë e lehtë. Vullai, fjala është për vënien e kuotave. Pra, duan sa përqind duhet gratë apo që burra? Po këtë kjo më varet nga fronti i punës. Jo nga zotësia. Më kuptën. Po jo nga zotësia, nga forësa fizike. O, po mendore, apo? Ku, për shemull, në minjet në punë të qemë gra. Kemi për të fabrika u zinë këtu në Itali që mund më shketë në ditë 2-3 gra. Po mi, se hiqë. Mi, e marvesh, se bota ka, dhe më dhënë, përveçra fabrikave dhe u zinëve ka dhe vëndet tjera, shumë. Fjela vjen, po. Në ekonomi. Po, problemi është e gruja të respektohet për gjithë punën që bënë, jo punën që se bënë.
Pra duke i vën kuota, ti diskriminon më keq se sa ti vlerëson, apo jo? Jo, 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 nëse mënyrë kuotas më t'japësh ti një fabrikë të marrësh kaq gra, kaq mashkuj, për një punë që nuk mund të bëhet nga gratë. Po në sistemin arsimor, sa për dytën gratë sa burra? Ja, sistemi arsimor duhet i barabartë. Po pse duhet i barabartë? Kjo mbahet, edhe kjo mbahet nga shifra që mund të jetë profesioni në shtetë, ka raste që janë profesionin më shumë femna se mashkuj. Jo e marrë, po pse vjet? Pse vjet ky progresion që thotë ti? Po kjo do të bëhet për arsye të ndryshme. Po çfarë arsye? Po ne mos e mendojmë se për shembull. Po jo vëlla, kush është më i zoti ose më e zonja? Fitoj, pse çfarë? Pse me përqindje? Normalisht. Jo. Përqindja është për të dhënë bursat, pastaj kush është i zoti? Ec, kush është? Nuk është i zoti, ngelet në rrugë. Ë qartë. A më kupton? Pra s'ka rëndësi është mashkull apo është femër. Po. Se ne në flasim për anën demokratike të problemit. Për shembull në Shqipëri, për mendimin tim, koncepti demokratik është antidemokratik. Ndoshta. Pse thotë? Ndoshta. Jo, nuk thash pse. Po nuk e thash pse unë. Unë thash ndoshta. Po jo, është në cepizëm. Po nuk e nuk mund të themi as mundi. Nuk mos ta çoha të keqen. Jo vëlla, jo. Mos ta fillojmë demokracinë aman të keqen. Se shpikem mëngjesit, boll kanë gjithë njerëzit. Telefonata e mëngjesit. Mëngjes Aldo Barda jam. Barda më zemra. Ju grit mirë. Mirë, bukurie. Nuk e quaj diskriminim, e quaj vlerësim, barazin midis femrës dhe mashkullit në punë. Po pse barazin? Mund të jetë femra më shumë. Gruaja më shumë. Ta, sësi, se burri. Po pse i vë kuota që përpara? Ku e di ti? Për shembull, fjala vjen. Ti ke një staf mosimor. U hap një shkollë re, urdhëro Barda bëj stafin mosimor. Si do e bësh ti? Kush është më i zoti apo 50-50? Jo, nuk është kush të 50-50. Por kush është më i zoti? Po ka gra që janë më zonja se burrat. Ka, po mund të jenë 100 burra dhe 2 gra. Hë. Po jo. Nuk ka mundësi kurrë kjo që të jenë 100 burra dhe 2, jo. Më fal me merren kuzhin. Cili janë shefat më mirë kuzhinës burrat? Apo jo. Nëse unë për vetë ti me këtë mendim kam. Në rregull, punash. Unë sa e që mendimin ty, punash të argumentosh. Pse? Unë për vetën time, kur kam punuar, në punë, tek ne zgjidheshin më të aftit. Burë, qofta po grua. Ti punu jashtë? Jo. Jo, unë kam punu në urëtën e durqit. Po, urëtëja, po? Po. Më bëheshin në bazë të aftësis. Dilni, për shemë. Pra, nuk ishte kuota? Jo, kuota, jo. Në bas të barazizo, në bas të aftësive profesionale, zgjidheshim neve. Por që unë do hape një linje re, do zgjidheshim njërzit më të aftë që të shkonit. Se morave. Ju e dini, më mirë të punë, kështu që mas aftësive, 50% nuk është kusht. Pra, ti po thua që është diskriminim, 50-50. Po, diskriminim, që do mos dosh me ligja jo. Jo. Okay, absolutisht, okay. Nuk duhet jetë ligja jo. E qartë. Mirë Barda, të falenderoj shumë. Uroj dhe të gjithë muslimanët që për natën e kadrit. Pa tjetër, rovë zemër, mirë. E cipë neve, e telefonata e mëngjesi. Me mëngjes. Kush jeni nga pristin juve? Unë jam Alba, komshia nga Kino Studio. Oh, komshia si duke shti. Mirë si, Aldo. Mirë, bukuri, hamë zemër. Mirë, po si e keni këtë tema kështu ka ishte zeqme, kështu na... Po, mirë më satë... Na e ndizni ato lampën e reflektimit. Po, pëse me zemra të tutu në zlampë aty? Po, nuk është përështi, kjo është një mekanizëm e një mëndje të sëmur, se mund, në basë dhe perverse, që ka shpikur këtë mekanizëm burrash, që ne gratë të vetë diskriminojme, të apranojme. Qa të ndlajdi? Të vetë diskriminimin, nuk jam dakord. Unë them që çfarë jam pun burrash le ti bëjnë burrat, çfarë jam pun grash le ti bëjnë grat. Jo, Mimi, ajo po, por vendose kuotave gjinore, ti si e merrta? E merr si diskriminim ose si barazi? Vet diskriminim, vet ajo renditja në përlista e grave dhe intelektuale, të pranojnë të jenë një burri gru i burri gru, është shumë poshtëruese. 50-50. Është shumë e turpshme për mua. Nuk jam fare dakord, un jam me individin, me çfarë përfaqëson individi, formimin që ka, çfarë ofron për shoqërinë. Është qartë. Mund të jetë parlamenti edhe me
120 gra, po mund të jetë edhe me 120 burra, varet si politik, kërmë të ofruar mua si model. Më i zote fiton. Pa tjetër. Edhe në për institucione, pasaj ka, mendoj se ka dhe një të fshet tjetër këtë mekanizm, që nuk dua të ma përdorin si diskriminus se unë nga një asgjinie, do e thoja, që mund të ketë dajo kuotat e veta dhe kështu avash avash dhe kërkojnë dhe ata njërës kuotat e tyre në për liste. Për këto, të duhëndën ligëbëtët e qanë to? Këto thua? Sigurisht, okay. Sigurisht. Ok, ok. Mirë, dashur, të falenderoj shumë. Mirë të mirat dhe ditë mbarë. Fike lampën tani, në regull. Të uroj gjithë të mirat. Ok, i bjetë kemi shumë pak momente, dashur miq publicitet, për të rikthyer për sëri këtu në studio. Kini parasysh, nuk vënohemi. Ok, mirë shumë. Jemi me Dorën, Dora ku je zemra? Danjale të marrë një pak në zonën e liqenit. Ah, sa mirë. Edhe të njardur për Petrisin. Petrisi, çka ka Petrisi? Po ka difindjen dhe mbush 21 vjet mendoj. Çfarë thotë më? Hajde. Po kush Petrisi? Un ka sinjal pranë vendit të punës së Petrisit, sepse kem dëgjuar se në fakt punon në një lokal. Ah, është larg lokali? Jo, në fakt jemi këtu afër. Ah, kemi direkt. Kemi larg. Po. Shkojmë. Një ordër. Lokali. Aha. Kush është Petrisi tani? Tani do t'a gjithë, në gjesi. Më falë, Petrisin kërkojmë. Petrisin. Në shfarë kemi gjoj që sot të rritinë dhe kemi ardhë një surprizë për të. Një surprizë dhe vogë. O, Petrisa. O, Petris. Edhe një qimër plak. Gallë dhe mërë një show. Kush jë? Një mikë që do të mirën. U bosh dhe një qimë, taj. U bosh dhe një qimë. Një person në morin telefon dhe në tha, qoj një Petrisit këtë dorat. Shqipe që plako. Dijo, qoj kapet, ke porosi? Po. Po, qoj, mos e nërpresi. Qoj kapet, apo pret puna? Nuk të qoj, ja. U lani së pesë të qoj. A, nuk të qoj. Hamin, Petrisit. Petris. Po, të gjoj. Shqipe pra dhuratën, shqipe. E gjithë në pa përgatitur. Po, jo, ta shqipe dhuratën. Shqipe që të bëjë. Kemi skill disa shpake vështirë për të hapur, po, ta kemi mbush me çokolata. Ha, pa mirë. Dijo, Petriso, kush është personi? Ku qko? Ku qko? Kemi lëtë tjera. Ku qko me një plak? Kemi lëtë tjera. Po, ta një mua nuk më shko me një të asë kusë, ka shumë, po që... Ha? Ndaj me dhe me mishtë. Ha, më Petris. Pra, kush është personi në fjallë tani? Ha? Me cilin ketë sa kohë që njihesh? Ma vete dhe nga një dasë njëri, ta është dhe më njëtë anjëve. E ba, është më njëtë anjë kodë justifikimi. Zdo me të regu emrin. Ta një, ka shumë emra, bo. A u, a ba, është i paske shumë. Një do me të në sëti. Një person që të do të mirën. Që të ka fiksim. E këta të punë dhe qabe. A? Me këta të punë dhe qabe, do me të. Është Robi. Tani mos duhet të fol çutjerbe, po. Është njeriu që ka dhënë puthin e parë me shoku, hë tani. Mos bëj kështu. S'ka rëndsi emri, po. Do ta mash mend. Puthi e parë. Ë. Po s'u tani se puthi me vokale ka marrë nga dikush që ka buar, nuk i ka buar, po që. Ai është, ai është. Ja më të emrin apo jo tani. Është person i gabuar. Ja dëgjoja. Foli. Folin këtu. Përshëndetje. Përshëndetje Petris. Vele. U bësh 100 vjeç. Qa është i lumëtur? Kush është më? E vërë me zemër. Mami, po mi më bëfalë, o Petriso, të gënjeva unë ty? Ky është personin të ka dhënë puthin e parë. Apo jo? Po, shumë faleminderit, Ajde, mami, e zesa si që do heqesh në shtëpi. Do thotë Petrisi më fëlliqe, më bëre, pse më bëre këtë. Mirë, mami. Qofshit lumtur. Falenderoj nga zemra. Çfarë thua? Qofshit e lumtur. Falenderoj shumë gjithë stafin tuaj, veçanërisht vajzën e Dorën. Patjetër. Dhe besoj se jeni të gjithë mirë kështu si jemi. Mirë. Faleminderit. Roze, mami. Hajde, gjithë të mira. Edhe shumë mirë thash unë. Do të thonë personi që ka dhënë putin e parë, dihet që është mamaja. Eci, 069-2241-003. Nxitoni. Ah, përsa e përket këtyre surprizave, numëri është 069-2241-005.
Me telefonat në mëngjesi. Mirë mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Luiz Malçi nga Lushtja. Po më lëgjo. Problemi barazis në të gjitha institucionet është gjëja më e mirë. Jo në gjitha barazis. Në gjitha punët e institucionet. Në të gjitha punët që bëhen, në të gjitha punët, qoftë deri në institucionet më të larta të shtetit. Po pse që ka gjëja më e mirë? E gjëja më e mirë sepse aty vërtetohet tamam barazia e burrit me gruan. Një. Por institucionet janë për të bërë punën, jo për të vërtetuar barazinë. Po gratë e bëjnë punën shumë mirë, edhe burrat e bëjnë njësoj e bëjnë punën. Jo, së shisoj. Si që e bëjnë njësoj? Për mu, burri dhe gruaja punojnë barabar. Jo, së shë vërtet. Bide, madje. Në të gjithë botën, kanë dhe në re që luftohet në këtë drejtim për barazi gjinore. Në të gjitha punët. Ore, po pse duhet këtë barazi gjinore? Shiko, këtu që nuk arrihet kjo, këtu dhe vetë Zoti ka bërë një gabim, sepse krijon herë më shumë gjeme, herë më shumë gra. Tani, por që thuash Zoti ka bërë gabim, ti qofsh. Ka bërë një gabim se nga herë krijon në disa vene, krijon më shumë burra, në disa vene më shumë gra. Edhe nuk arrihet kjo. Po, ti që bërë frejtë e Zoti dhe më lartë e Zoti, pa diskutim. Apo jo? Për ta shi... Çfarë të themi tash? Ekziston kjo. Kjo pa mundësi. Kur ka më shumë burra, nuk mund të vesh barazigjin në kurrë se ka më shumë. Ose në vende të tjera kanë vënë re për shembull në ish bashkimin sovjetik për efekt të luftës, kishte më shumë burra në drejtim. Po. Dhe të tjera pra për pjekët bëhen, por barazia gjinore në punët e ndryshme nuk është arritur akoma. Po, nuk është arritur. Por është mirë të arrihet. Po pse është mirë të arrihet, më thua? Të punojnë barabarë. Po pse më punojnë barabarë? Po çfarë arsye? Po të punojnë me diferencë, thotë ti. Ora kush më i Zotit, s'ka rëndsi fare. Shiko, tash forca më e madhe dihet që është tek burri. Por forca ku në boks? Varet punë në minjera, për shembull, nuk mund të punojnë gratë. Në minjera? Ashtu. Në minjera, për shembull, nuk mund të punojnë gratë. Ashtu. Aty Po në mësuesi? Në mësuesi, për shembull, me të përshtatshëm që janë puna e gradit. Pse? Sepse janë më të ndjeshme në të gjitha aspektet e edukimit të fillit. Po, duhet më të ndjeshme, vëlla, duhet të mësojnë brezat. Në arsim një edhe në shëndetësi dy, puna më e madhe është u takon edhe duhet të jetë për gratë. Sa kirurg ka burra, sa kirurge ka gra? Jo, unë nuk e di këtu, me eksaktësi, me shifër eksakt, nuk e di. Mirë, ta bëjmë ndryshe. Sa kuzhinier ka meshkuj dhe sa femra? Meshkuj ka kuzhinier burra, sa gra. Ja, orta. Por kam vënë re, në një spital që është më të mirë në botë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në New York, kishte më shumë. Do të kishe këtu. Jo, spitalet e mira janë në Europë, da. Nuk ka spitalet mira në Amerikë. Nuk ka të mira në Amerikë. Ka su me Europën, e? Jo, po të thua shkëte, nuk do të pranoj kur, sepse i kam patë në sy të mi. Ashtu, kam patë në Europë, kam patë në Amerikë, bine dhe jam mjeku, a që jam mjeku dhe tu. E ke parë spitalin e Maltës? Deja, unë nuk e kam patë në Maltës, kam patë në Francë, kam patë në Gjermani, kam patë në Greqi, kam patë në Rusi. Jo, të Maltës, e ke parë? Jo, nuk e kam parë. Po të Portugalisë? Jo. Po të Çekoslovakisë? Jo. Atëre, që ke parë, më burë? Kam pa spitalin Lenox Hill në New York, që është në 10-et më të mirë të botës. Këto që në kutimu... Po, kush ta thamë, Ola, për qa është më i miri? E ke në internet, shikoj se e ke në internet. Por në internet del dhe hala ime? Më i mira, po, puna është që... Kusht ta tha ty që është më i miri? Tu që t'ka shërbyr, ty shëqyr? Jo, ka shërbyr mu. Eshtë aji spital që unë e qëj me të mirë që ka vdekshmërin zero. Sot e 100 vjetë që e shkryor, vdekshmëria për shumë në spitalin Lenox Hill në New York ka vdekshmërin zero. Po në spitalin në gjitur me këtë Lenoxin? Që ka vdekshmërin një nështar? Po thëm atë, po thëm për këtë. Erda po së gjeta. Mirë ba, rofsh. Bjeri se i bje bukur. Telefonata mirë mëgjesi. Mirë mëgjes, telefonata.
Sigur s'ka gjithu. Telefonata në mëngjesi? Ja, vla, përftasim kot. Mirë, bëjmë gati avashamash për të marrë makinën dhe për të nisur për në Durrës. Vazhdoni miq për të prenotuar 069-2021-003. Ok, mirë, përbëjmë Durrës, të remi që këmë këmgulli. Zemë në hami? Mirë më njësi, Aldo, mirë më njësi, gjithë nga qëtë i Durrës. Qa bëhet? Dhe, po e njësë me njerë me informacione djelë, i shkë qenë Aldo, si që shëf. Kemi pasur një bum turistë. Pas bume? Po, sepse... Kush ju bëri bume? Java dhe normalisht ishte dhe kjo java e pushimeve dhe këshu me rrash. Dhe jo vetëm nga jashtë, por kemi pasur dhe nga qytetet e tjera. Pusam. Në cilët e kam frekuentuar qytetin e Durrës. Që kanë knaqë? Jashtë, por sidomos nga sot e mbrapa, dhe më thëmë jam në qytetin e Durrës. Sa bëjtë në qytetin? Atë ka nisë një informacion që ka të bëjë me një burrë të moshës 45 vjeç. Çfarë ka? Ku ky i fundit po është zënë me babain e tij për punë pronash. Jo, re. Bëhet vëllai i tij pasi është më i vogël dhe i thotë që ky nuk duhet të marrë asnjë gjë sepse ka kohë që ka ikur nga shtëpia, sepse jeton jashtë. Aha. Po. Po, dhe kështu që thotë më takoi mua sepse un jam kujdesur për to. Më kanë po flas për toka, gjëra që. E kuptoj, e kuptoj. Dhe kështu në rrëndo, e pra ka pasu një debat me vëllajnë dhe papajnë. Iko, tjetër? E ti. Njëra sjetë ka të bëjnë një zonjë e cila ishte divorcuar, për i dy vitesh në pas njërë, ka pasu një ka shkuar sërish në shtëpin e vjerit dhe vjerës. Qa do t'ju e? Po, sepse nuk kërarin do të paguaj qëran e shtëpis, shpëndimet për të tret shmijit e saj, dhe kështu që u është bërë barë të tyre. Halle, halle, kjo dy nja, halle, halle, duke një. Po, po ata shkete të mbajnë do të gjetën e vetë, e jo më të mbajnë të mbajnë të mbajnë dhe ishë nusën. Gjuna, tjetër? Po, një rast që të pasajrë do ka të bëjnë një rast ku një zotëri, moshës 38 vjeqë, ka krijuar një lidhje tjetër të dy fishtë, jashtë martesore. Shë? Si. Që këtë gjë, është bërë me dije po nga ky, tek bashkëshortja e ti, dhe ndërko kupton vetë anjë të si është situata, pasi ajo nusë ka të reguar dhe më... E po, qiko, duhet që nëse i do, kjo nuk e ka të reguar atë familjarët, pas në shoqëri e këshu me ratë, e në marrë nga shoqëria e ti. E qarë, e qarë. Dhe, dhe me thëmë po e vuan me vete në sajtë, atë mu, sepse kryi ka thënë që unë të nuk të ndaj, por edhe atë jo. Kështu që i ka marrë, po, po i ka marrë shtëpi në gjithur, edhe në të në që hyrë kanë në dërë. Tjetër, ke zemra? Një rast të pasazhe ka të bëjnë me dy fëmijë të vegjël, të cilët ka rrezikuarie të dyve vetë, pas ishin marrë në balkon, sepse nëna i kishte lënë tani me vedi e pa diskutim, sepse është më punë dhe nuk kishte se ku të lindë të fëmijë, pra nuk ka të ardhur aq sa ajo të paguaj një dado. Dhe kështu, fëmijët kanë rrezikuarie, pasi janë varur në balkon, mirë po janë pa nga të mëshia, dhe i ka të rrequr vëmendjen deri sa ka shkuar vetë fëmija. Dhe për ta mbyllur zogun edhe të kujdesej. Por ta mbyllur pastaj ato janë po një djalë 18 vjeçallo i ka vjedhur legët babait dhe ka bler makinë. Nuk ka bler një makinë të shkëm të shëbit, por shë deri në 3500 euro e kishte bler të makinë duke i vjedhur legët babait. Çfarë thotim? Etj. Po pasi e ka bler i ka treguar pastaj që shikoi se un kam marr legët të tua. Mirë zogun shtriu pak. Provojmë telefonatën më mëngjesi. Po me më gjësë i ditë ma juraj. Raf, zhulla, falem dhe e të rrëdra. Valaj, do të alem, do të aflas një prizim tjetër. Edhe kur bjetë për shamull 30% gruja ke shpia e 70 tone, prisa e prazim është prazi qinore. Se kuptova dhe jërë? Kur 30% ajo për shamull. Po. 70 tone, Po jale mora asana, ajo knoqët, të tesë dhe ja futa burit, jem 50-50. Vërtet? Dë bjallon e dë bjallon, për dhe shme shku mirë. Po, dhe shme pasaj zjuti. Unë jam i zjuti, se jale ashtë, ajo 30, për ku bjejset? E, mirë, mirë. Ishte këta si që komunikova me ju, ato e respektet. E jash zakonshme, rozla i faleminderit, telefonata mi më gjësi. Kushini nga fisti? Gjenci nga Vlora. Po Gjenci një pak zërin, bla. Gjenci nga Vlora. Po, si e? Mirë, jo mirë e një. Faleminderit. Përshëndetje për emisionin njerë urime dhe mora për temën, për barazinë. Po, Flori.
punës. Ta si që të ketë barazi mirë, problemi është që janë shumë puna, se mua më lidhen qik puna me këto gjera. Se për shumë, në ujësjerë së punë rasë punojnë do të, në kanalizime punë rasë punojnë do të. Shofere shumë pak kërkojnë barazi, për nuk punojnë do të. E diskutushme. Janë shumë gjera që janë diskutushme, pasaj për dojnë zyrë, për të ndonjë në shumë, dhe punojnë dhe. Ato që janë të zonja, u a kanë nevojnë edhe së ndjetë njeri. Të tjerët pasaj vetëm në zyra, që barazi e të kërkojnë. Të tjerët tha mene me lëngë se mishë maroj. Mirë, pa shumë dakord, jemi ne për barazi, në për barazi e duhet jetë në gjitha gjirat. Pasaj, më falj, po pse duhet jetë barazi, mërë zotri? Pse? Kush e ka thënë? Po se di për mua di me kush është i zoti, po këtu. Ore, më fal, të them një gjë, një nën ka 4 fëmijë. Po. Dhe njëra s'do fare, njëra ka një. Jo, jo. Dhe ideja është ka 3 çura një goc. Tani ku është barazia këtu? Jo, barazia jo, pille s'kemi çaj bëjmë ne sa të lindur. Barazia jo, s'kemi çaj bëjmë asaj, atë. Sa të komandon dot asnjëri. Sa të vllajt, ja. Do të flas për punën, me që ishte tema për punën, kjo është një gjë tjetër pasaj. Mund të bësh edhe 10 fëmijë, 10 fëmra dhe mund të bësh edhe 10 meshkuj. Sa bukur se 10 fëmra. Po gjallë bëj. Mirë, po gjet, mirë. Falenderoj shumë Flori. Ai, falenderoj. Hajde xha 10 minut. Vijoj më tej. Mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë. Ja të kemi telefonatën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Ju përshëndes Vjollca Degoll. O Vjollca, si dukesh ti mirë? Ditën mbari uroj. Gjithashtu motor, gjithashtu. Ta për temën sot? Aha. Pse është diskriminim? A është diskriminim? Minim. Po çfarë është? Puna 50 me 50. Ajo është respekt për njëri tjetrin. Po jo, më pse? Kudo shkojnë punë, burra, gra. E çfarë, po pse do të jetë? Pse do të vësh shifra kufi? 50-50. Pse mund të jetë 70-30? Varet si mas punës, burrat punojnë më shumë, kanë punën e ka punë që... Ato punë që bëjnë burrat, gratë nuk e bëjnë dot, punë e grave burrat që bëjnë dot, me gjitha të, aty avash-avash, jek po dalin, vetëm një gjë nuk do bëjnë dot burrat, që t'lindin. Ato mos e thuj? Ato e di zotë nartë, thuaj, po. Ato mos e thuaj, ato nuk i dihet. Ato, po, edhe si dihet, se po ngryshojnë kohët. Qatë bëma ti? Mimi motor, falenderoj. Ju përshëndet. Ajde, rrofshë qofsh. Në rregull. I bie të kemi shumë pak momente dashamirësi publikitet për të rikthyer përsëri këtu në studio. Nuk vonohemi. Mirë shumë. Dijoj me telefonata në mëngjes. Mëngjes telefonata. Aty janë po, sikur s'ka gjë. Telefonata në mëngjes. Edhe tjetra? Jo. Mëngjes telefonata. Në mëngjes ashtu. Kush jeni nga Prishti? Unë jam Qazimi nga Fratër i Këlqyrës. Por të lutem më lejo të them një dy llafe. Po pa tjetër mo, lidhë me temën gjithmonë, apo jo? Po ku e di unë qatë temën se marrë veshuk dhe... Mirë, da kur ta marrë veshuk dhe bëj zile, rovë se qofsh. Ndërkohë, i ja të kemi me këtë dhe thonë ju, me princin e përkohëshëm të mizëqes, është Armani! Mirë mëngjes, princ. Mirë mëngjes, kam të shëra. Cili është mesazhi yt pikërisht sot në 5 prill, princ? Mesazhi im për ditën e sotme është: nëse i keni premtuar dikujt për të bërë diçka, qoftë edhe falas, bëjani, sepse ne nuk do bëjmë për kontratë, nuk do bëjmë kontratë për çdo gjë që themi. Njeriu mbahet nga fjala. Ja, se ma dhe nga fjallat, ku ka, tani janë artë kodë me letra, princo? Ku ka fjallat ati kodë? E thash, jo e thash. Po, ka një që, në qënë se unë, për shambull, dhe i them dikujt për t'i bërë diçka, qofte dhe falas, do t'ja bëj një mënyrë më të virtmonshme, se pështë dhe të zhjodhja për t'ja bërë. Nuk është të më detyroj, ose nuk është më lutje gjithë kohës, më bëj, po, që më tha për t'ja bërë, e pashtë ashtu ishme që e bëj atë që, jam jashtë për t'ja bërë. Me letra zogu, me letra, s'ka kësho o ju. Ku ke pati? Po mirë, në qovë se për shumë një komëshi, fjela vjenë, komëshiut, mirë vjesh nga elektriku dhe ka një portolam të dëmtuar. Tani, zotri e i thot, do vi unë të reguloj, dhe mos t'i lej për shumë për t'ja lëri asan dhe astej, sepse shumë mirë mund t'i thosht e elektriqisti dhe i zirte, po, uh-huh. Ra fjala që i tha i për shumë që t'a reguloj unë,
E tani më shte reguloj. Për duhet të reguloj se veti ta. A mi ma, a meret princi me portolampa? Po se a fut ko tani. Meret një princi me portolampa? Tani, princi meret me shembuj. Dhe kjo është një shembul. Një shembul i sti është që ta kuptojt gjdo individ. Prastaj, normalisht që nuk është mund me eshme portolampa, po ka shumë gjarët ndryshme që mund ndodhi kjo le situate. Ashtu, a? Po, po unë mora një shembull praktik që keni kuptueshëm dhe i thjesht të gjithë. Faleminderit shumë princ për mesazhin e mrekullueshëm që dhe populli shqiptar pikërisht sot. Tani, për çfarë fton populli tënd do princ për të kujtuar dhe festuar ditën e sotme? Unë ditën e sotme sot populli në mesazh që festoj, sidomos ata që janë fansa të futbollit, të festoj ditëlindjen e Artan Latifit, portierit kosovar. Vërtet e ke? Pra, shqiptarit tonë të Kosovës. Aaaa, po nga Gjilani, ka të binës, do? Dhe qatë do... Po, ka ditë një sot dhe mbosh 21 vjeç. Normalisht që fasat e futbolit të më në mëse që edhe jo vetëm, që mos festojnë pra edhe ditinit e lojtarve ta. A, sa mirë, mirë shumë. Po tjetër o princë? Tjetër... Ishte një politikan... Amerikan, po nuk e di se sa njohin panohet e muzikës. Si ka emrin, si do të njohin? Colin Powell. Si kështë kjo Colin dhe jërë? Powell, Colin Powell. Powell, Colin Powell. Powell. Në varet, më thësë se ka sa që përdorin British, ka dhe sa që përdorin Amerikanë. Ti në fakt ti përdor British shumë. Me thënë të drejtën, unë mirë është ti thua shemra Shqip, sëse ne kemi qënto Shqip, po normalisht atyre nuk i tingëllojnë emrin. Po shumull, nuk i tingëllojnë emra atë mirë Shqip. Emrin e generalit Powell, Colin Powell, si do e thua e Shqipti? Po shumull, Colin mund të kishe Soli në Shqip. Soli, po. Soli, pra ka të ditë? Pa. Soli Powell. Soli Powell. Për të thoi e Shqip. Dhe si të festoni sot ditinin e Solit? Ditinin e Solit... Në thënë të drejten... Duke parë që është një njëri Amerikan dhe kur bëhet fjalë për Amerikën, në mizishke zizi gjaka dhe temi, kujohet energji e madhe, kujohet një edhe diskutime të jamë ratë, me ndoj që mund të ketë në i pak mish dhe në i doble aki. Sepse, pa aki, nuk kalojnë lehtë kjo situatat amerikane. O, kjo ta një Coli me kë ka punu? Me kë president ka punu? Coli. Me kjo president. Me thënë drejten, unë nuk e njohë, për dhe tash me më fillu farë që nuk e njohë. Po të kam thënë që tema, kur si njëpë gjerat, mos e thuaj më burë, kur si njëpë gjerat. Po se thash më burë, po se ti thuaj, se sepse mund këtë njërës që e njohin. Po si afru njërës vëti, kur si njëpë për vete? Si se njëpë Colin ti më burë? Ka punu me Bush? Ka punu me Bushin, me Bushin e vogël. Me George W. Bushin? Po, me luftën e Irakut e këto gjënat. E kullat, pa ha më burë më... Jo, me kullat dinjake. Sa ke botin mirë? E me, zogu. Pra, një këto e gjë që i kam parë, për i kam parë i vogël, dhe normalisht që në atë kohë më bajmen të vëthën të tragedinë e kullat e binjake, po kam qërë gëtë i vogël. Në më së boj... Zogu! Kur ti ishe 2 vjeç, a i vdiq? Pa, vdiq Koli? Jo më jo, është tjetër mua betë. Grupi Nirvana, kë ka pas? Grupi Nirvana... A, ma ka Nirvana? Kitaristi... A, si ka emrin? A, kitaristi grupit Nirvana... A, pra thuja? Një sekundë, kom kujtohë të emri të kitaristi. Lideri dhe kitaristi, lideri. Po pra, lideri dhe kitaristi i grupit Nirvana. Po, e emri nuk, e emri që s'kom kujtohë të emri. Cobain mbi emri. Cobain... Shkurt. Duhet... Shkurt. S'kom kujtohë të emri. Shkurt. Shkurt. Hapra, Kurt Cobain, ha më burëm? Kurt Cobain? Që ke botimi? Që kështë të ndodhë? Sëpse, përgjësisht,
Për një s'ishtë në për grupe, ja, nuk ka qenë jo, si sot. Kjo është pjesa një përqenë mora, kjo është pjesa mashtribis, ha? Stilit një. Jo, po. Po, të flasë në realitetin që me grupet më përpara, me grupet muzikore, përmende vete me emri i grupit, nuk emrat e antarve, vështirë që me e vështë, të do mos të shumë kur gjohë një këngë në radio. Jama ja. Sjedrode, sjedrode. Kusë si sot, për shambull që... Arman, nuk të shkon se e më princë tani. Nuk jeti është Armani muzikës, je princë. Në regullë? Princë i muzikës. Por, ka dhe gjëra tjera. Ka dhe gjëra tjera të bukra. Puhet që në muzikë, do fillojnë banorët dhe do të regjistohen, nuk do hedhin më koshat në për kanale. Koshat në kanale? Me durina? Po. Jo, koshat, se po të edhin beturinat dhe shmirë, se po edhin dhe koshin. Jore. Po edhin koshin, por gjova disa banorëshe do ndërgjistoheshin, do ngrinin koshin, dhe do korrin baret në për rrugët e mizëqes, në për tretuare, dhe ta vetë pastronin. Vetë pastronin. Dhe kjo është një misë me mire banorëve. Pra katarsis? Po, kështu fanë, po nuk dije se sa do ndodhi, po... Gjë që fa, ishte një gjë e bukur le tebi, sëse... Arman... Jo gjithmonë punojnë, po... Po ndodhin a bëjzide, mirë? Pa tjeder. Okay. Sëse është një eveniment i masë dhe do ndodhin në mëzit qërë. Bravo, shkota një shtriu dhe pusho, që të solë. Te telefonata mi më gjësi. Më gjësë për shnezje. Kush jeni nga pjesnjume? Kolla Dorës. Kolla? Po. Po i dashur urdro. Mirë. Faleminderit. Nga ona temës jam shumë i kënaqur. Nga ona temës i kënaqur. Okej. Okay. Jo i kënaqur, po shumë i kënaqur. Sigur. Pra, vajza duhet të jenë 10% të drejtë, 90% jo të drejtë. Pse mendon kështu? Unë mendoj se po, nuk bën gratë e vajza si Big Brother. Se kuptova të njëherë, ti lutem do më argumento. Numri 1 u bën gratë e vajza si Big Brother. Po pse? Shefi në Tiranë se ka 20 shpirti me i pa. Unë dje isha në Tiranë edhe ishe i fshem komplet tulpi as i fmi. Aha. Një. Po jo, nuk është kjo tema që po flasim ne? Jo, nuk e di, po të atë e pysh temën gjysore. Masi, jashtë temet. Jashtë teme rofsh, jashtë teme klasin kafe. Mirë, jemi me dorën, se më rëhami? Jemi me surprizën e tretë në fakt për sotë, dhe kemi ardhë në zonën e Don Bosco. E Don Bosco, ha? Kemi ardhë për zonën Frida në fakt, që fillim diçka të ëmbël nga... Oh, sa mirë! ...nga ka afer, të ditë, dhe kishtë edhe diktin gjë në Aldon. Po? Dhe në drepusë kriu, kishtë edhe diktin gjë në fakt, edhe jemi në 4-8. Në 4-8? I fute vrape, shpetë të fytojmë kohën. Me vrape, nërko. Marim telefonata, mi mëgjes telefonata. Mi mëgjesje. Kush jeni nga plisni? Islami nga Fjeri. Islami nga Fjeri, po Islam. Allo, tema shumë interesante. Po e di. Unë këtu do të flasë me shumë respekt për qështjen e nënave, motrave, gotave. Për gratë në mëgjesi. Tona që... Po mirë, nuk po flasë për respekt, dhune, po themi për kuotat gjinore. Për kuotat gjinore, po. për këtë dohet thosha, ato bujru, fitoj bujru. Shumë kuota, sepse ato janë shumë të vëmëndshme në punë, janë shumë perfekte në punë. Po e ke fjallën për... Arrin, edhe një jetë shëqërore, ha? Janë ato që i japi një dinamizm një jetë shëqërore, pavartisht. Po themi për kuotat dhe punë, pra, nëse ti do formosh një skuadër, do i bësh 50-50? Unë të gjitha skuadrat që i kam patur, qa skuadrat, për qa? Dhe që i kam, i kam gati 60% me koca, me fëmra, dhe 20% me shkuet. Do me thënë, e kam fjallën, një sekundë, një. E kam fjallën, që lojt skuadrat shke pas ti? Unë kam patur skuadrat, do më të ndara, veç, po qa punën? Në 7 veta, në edukim, në qëndër edukimi. Në shkollë? Në të uajtë për trajnertë, për të pritur, flasë, kur kam punuar në Itali, kam punuar në qëndrat asistencës, ku ishim 8 veta, 5 veta ishin goca, 3 ishin meshkuj.
në skuadra që kam këtu të vogla. E kuptoj. Jemi 8-7 veta, 5 janë gra, 2 janë burra. Ah, e kuptova, e kuptova. Jam më perfekte në punë, jam më të sakta, më me pak lafe. E qartë, e qartë, e qartë. Të kuptova shumë qartë, vëlla. Në rregull, falenderoj shumë i dashur. Rrofsh, rrofsh e qofsh. Dola ka arritur. Hami zoku. Kemi arritur Adam, po i vjen zile. Pas ka zile, apo. Ne tani ju duhet vetë apartamenti. Inshallah. Ajo që mos e bini tjetër, e zgjojmë kot. Jo, jo. Ha. E di se duhet jetë në shtëpi. Inshallah. Asa nuk e dihet. Se njeri ua. Në mëngjesin, për zonjë Frida kemi ardhur. Nga një të një alda më një shtëmë, një sëpërisë për ju. Frida, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Ishim shumë të zënë, dhe më thonë të martën, për të uruar ditë lindje, po që ta urojmë sot. Okej, faleminderit. Po është dhe i qinë. Frida, me çfarë merresh? Faleminderit, po. Unë punoj në një supermarket, jam shitse. Atëherë, dhe më thonë, është një person, dhe më thonë që të është kujtuar, t'i ka quar të sa çokolata në shenë simbolike, se ti si e ke qenë çokolata, të e dim, apo jo? Po, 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 po. A, kush mund jetë? E ti, po. A, në supermarket sa bita jeni juve? Që punoni? Faktikisht jemi 10, 10. 10, po. Po. Kush mund jetë? Kush mund jetë ky person që është kujtu për ty? Dyshoj të një. Me dyshime. E njofim në? Po. Faktikisht, sem të drejtë me të babi mund të bëj. Me të babi mund të bëj. Po pse me të babi mund të bëj? E të është shumë tip që i ka, ka qef të babi, e? Pa, shumë. E, si qesh babi, gjëmë babi si qesh? Jo. Ja. Babi foli? Edhe i qin, edhe i qin. Ero. E, me, shef të bëja? Edhe i qin. Rops. Edhe këshu... Mirë, ha? Me emocion, ha? Ja, babi, kujtu. Tak, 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 tak. Mirë, zemra. Të mbëllësosh, edhe shqyqyu që keni njëri tjetërin. Mirë, zemra, ta kalorë sa më mirë. Ajde, babi dhe emocione. Mirë, nëse dikuj do një vërtet i dhuroni emocione të dashëmiq, numri telefonit ku mund të shkruani për surprizuar dikë, për shumë në qasht njësë, gjasht prill, kush ka të dinë nesër, kush ka një sebeb, apo thjesht për ta kujtuar, në shkruani ose telefononi numrin 069-221-005. Ndërko, i bjet kemi shumë pak momente publicitet për të rikthyer sërish në studio, nuk vënohemi. Mirë shumë. Jemi në bulevardin Ndëshport e Komit Dashurmiq. 069-221-003. Nxitoni për të prenotuar në këtë numër. Kemi, dhe më thënë, sa i bje edhe 26 minuta ko. Këtu jemi, bujrë. Jemi si shtamë në bulevardin Ndëshport e Komit, jemi përballë kuvendit dhe skiç me kryeministrin për të pritur deputeten Blerina Gjulameti. E dashur, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Mirë se na erdhe. Është vizita jote e parë në këtë studio? Po, e para. E kam përshtypjen që është një studio goxha komode për juve. S'keni pse pritni në për televizionin sa ndej këtë. Jo po makinën, shkëvandesh këmtej, vim neve këtu. S'është problem. Sikë shumë komode madje, e thjesht fare. Sidomos kur vjen afër vendit punës, pastaj është dy herë thjesht. Tepër transparente. Tepër transparente. Mirë keni qenë? Mirë. Me punë, ngarkes? Ngarkes sa duash, por jo ndonjë gjë ndryshe nga çdo kusht tjetër që punon. Nëse po vjen zgjedhjet, besoj do keni kështu. Mirë. Ose e konsideron dhe pjesën e punës parti po? Po, sigurisht. Sigurisht sepse tani fillojnë veshjet e atleteve. O, me atlete tagat lihen në vend tjetër. Eksakt. E dashur, domethën okej, gjithë njerëzit e dinë që je deputete e Partisë Socialiste në Kuvend, je sekretare koordinatore në Partinë Socialiste, je zëvendës presidente e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, pedagoge po në Fakultetin Ekonomik, doktor i shkencave. Kjo më tërhoqi pak vëmendjen në menaxhimin strategjik të burimeve njerëzore. Dhe nisur nga kjo, ne ndërtuam një temë për sot, që do të thotë kuotat gjinore janë barazi apo diskriminim. Do të kishte njerëz që thoshin barazi. Shumë pak, por në një lloj diskriminimi. Pra, kuotat e premtuara ose kuotat e vendosura që përpara, pse duhet të jenë 50-50? Mund të jenë 70-30, mund të jenë 60-40, më kupton? A
Tani, tanis nga fillimi, para se ju ti hyja politikës, kur gjoja për kuotat, mendoja që ishte diskriminim, nuk ishte barazi dhe mbi të gjitha nuk ishte mundësi që vajzat dhe gratë ishin politik, por kur flasim për kuotat, është e njëjta gjë edhe për gjinin tjetër, për burrat nëse nuk do të ishin të përfaqësuar ashtu siç duhet. Normal, aha. E thën nga jashtë duket diskriminim, se thua pse grave duhet vendosim një kuotë për të qenë pjesë, e thën nga jashtë. 100%. Më pas kur hynte e lexon, studion mbi fushën, kupton që ka qenë një nga mundësitë më të mira për të patur sa më shumë vajza dhe gra në parlament, që të kenë zëdhe për gjitha ato që nuk kanë në Shqipëri. Është duket pakës kështu si utopi kur thua ato që kanë zë, se si do të funksionojnë, si mundet të japin ato më të mirën e tyre, dhe pse duhet jenë me numër dhe pse mos jetë e hapur dhe e lirë. Politika është, sidomos në Shqipëri, është domeni burrave. Ka qenë ndër vite dhe vendosja e kuotave ka qenë një nga hapat që ka bërë kapërcimin cilësor, jo vetëm sasior, se unë këtë të platë them, dhe kur unë për vetën time kam hyrë në politikë për pjesën e kuotës, thosha unë nuk dua të hy në përmjet kuotës, dua të hy si dikush që vlerësohet për çfarë jep. Por është e vështirë, nëse nuk do të kishim kuotat, t'jeni të bindur që parlamenti nuk do të kishte as atë numër, po as atë cilësi që ka te vajzat dhe gratë, sepse është thyrë ajo tabuja dhe është, janë hequr themi ato kufizimet që ka patur. Duke qenë koordinatore në parti. Domethënë, të bëj dhe një saktësim, kam qenë, kam ca muaj që nuk jam. jam antare kryesisë, po jo më koordinatore sekretare për koordinimin. Jam marrë ndër vite, po. Le të themi që jam marrë. Domethënë, do vite të ikën shpejt edhe, si më thon dje. Po. Realisht pak muaj janë që jam. Ideja është kjo. Domthonë që sigurisht do angazhohesh edhe në këtë pikë sepse pavarësisht që s'ke emrin, po absolutisht ka eksperiencë Vilania. Hajtë fysim domethënë Blerinën. Tani ideja është kjo domethënë që ju çmtoni në për zona të ndryshme persona me influence. Dhe në zonën X, domosë si ju po ashtu dhe opozita, ose farën. Absolutisht e njëjta gjë. Ju çmtoni persona që kanë influence. Dhe mund të jetë një grua. Rallë herë ndodhë që personi me influent tjetë një grua. Edhe pse nëse një grua i jep mundësin që tjetë në listë, mund të mbështetet shumë më tepër se sa një burr. Ti një vetë, do të janë persona që ti ke taku vetë. Ke ulur ato, ke pi kafe, ke ngrënë drek, ke bërë muhabete e tjerë e tjerë. Tani pyetja është, do të thënë, moj vërtet, çfarë mungon këtyre grave për të qenë persona influent? Është domeni i burrave që ka qenë ndër shekuj? Eksaktësisht dhe është dhënia e mundësisë. Një gruaj duhet t'i japësh mundësinë. Në momentet që jepet mundësia të tregon që jo vetëm vlen për të qenë atë drejtim, por përkundrazi edhe shumë më tepër. Mjafton të shikojmë sot në parlament, ne jemi një përqindje shumë të lartë grave, por nuk duhet të vetëm parlamentin. 50%. Për qenë sinqert, jo gjithë janë një lloj. Absolutisht po. Po pse kemi burra që janë gjithë një lloj? Kaca. Më thuaj atëherë, merr shiko parlamentin shqiptar dhe më thuaj se sa ka angazhim të grave në pjesën e diskutime dhe sa angazhim ka të burrave. Jemi një përqindje shumë të ulët, kemi shumë më tepër burra, shiko përqindjen e diskutimeve, angazhime, nismave ligjore shumë të tjera. Ç'e do të thotë? Kur vjen puna nuk merren se, domethënë, e merr nismën një grua apo një burr. Ora kjo nismë ligjore duhet dhe pik. Domethënë. Po, angazhim. E merr ti për sipër apo e merr dikush tjetër? Shiko, un jam nga ato që nuk besoj që vetëm sepse je grua je më e mirë, apo vetëm sepse je burr je më i mirë. Nuk mendoj se mund të jem kështu dhe nuk ka të tillë. Secili ka karakteristikat e veta. Por në fund dhe angazhimin e vet kontributin. Në fund un besoj që vetëm nëse ke mundësi të barabarta, në rast i kuotave i ka dhënë mundësinë që të ngrihen në atë çfarë do duhet të jetë për të gjithë një lloj. Pra hapësira, platforma duhet të jetë e njëjtë. Pastaj gjithë secili duhet të tregoj veten. Ju dha mundësia. Për shkakun po të jetë për mua, meqense nuk arritëm që të kishim finalizimin e kodit zgjedhor, pra ndryshimet në komisionin të reformës zgjedhore, po të ishte për mua un do kisha propozuar te 50% dhe lista grave deputete. Nëse sot jemi 50%. Më fal, pse 60? Pse 70? Jo, duhet të jetë 50% mendoj. Për sa kohë neve popullsinë e kemi 50-50. Ne jemi pothuajse lëvizim më shumë pak. Kemi një përqindje shumë vogël ndërmjet burrave gra edhe në shoqërinë shqiptare. Njëjtën gjë duhet të jetë për listat. Pra, të themi heqim një çikës ato kufizime që ka qoftë mentaliteti, por po ashtu mentaliteti që përcillet në vendimarrje. Edhe pse në Partinë Socialiste u mjafton t'ju them që ne qoftë në pjesën e kryesisë, qoftë në gjithë strukturat e partisë ne jemi 50-50. Edhe bashkëdrejtimi i strukturave është burrë dhe grua. Pra për ta thyer pakës, pa thyer pakës atë tabun dhe mentaliteti. Ta i do të themi gjë Aldo se është çudi e madhe. Shko në për zona dhe thua, pse nuk propozoni gra? Nuk ka gra. Po si nuk ka gra? Për sa kohë ke bashkëshortë ngrua, ke vajzën ngrua, si s'pas ka gra? Ka gra. Thjesht duhet dën mundësia.
Jo me marrë vesh, marrë. Dhe nga ana tjetër tani të bëjë një vet kritik. Uh-huh. Unë nuk mendoj që një grua vetëm thjesht sepse është grua duhet të jetë diku. Shumë shpesh herë ne pretendojmë dhe këtë. Meqense jam grua, meqense jam grua duhet të jem. Jo, dhe këtë nuk mendoj. Të duhet jo të justifikojmë, por do duhet t'rregojmë që jemi një lloj të barabartë në çdo gjë. Pavarësisht se ka punë që nuk i bëjmë dot ne gratë apo ka dhe puna që nuk i bëjmë dot burrat, sado që duam këtë barazin perfekte. Kur vendosen kuota, rritet konkurenca apo zvogëlohet konkurenca? Shiko, me pjesën e kuotave nganjëherë ka funksionuar kundërta, në kuptimin që merret pakës më lehtë ajo çfarë japin. Pra merr si një diçka të mirë qen. Pra dhe nuk lufton për të, për ta patur apo për treguar që jo vetëm që janë lartësinë e detyrës, por ndoshta jete shumë më tepër se gjithkusht tjetër që ke për krah. Po kjo është çështje individuale, karakteriale është dhe pjesën e si e ka individi. Është pyetje e drejtë apo e gabuar kjo që i them unë që ai vëmë një bas, kush sjell më shumë vota? Një grua apo një burr në X zonën, çfarë rëndësi? Ka një element që burrat kanë më shumë akses pushtet se sa gratë. Pushtet. Akses në pushtet se sa gratë. Çka mundsi është kafja? Po, mjafton. Shikojmë, jo, mjafton shikojmë në biznes, pjesën më të madhe drejtojnë janë drejtues burrat. Në pjesën e administratës, në pjesën e administratës në drejtim janë më shumë burra. Mm-hmm. Ne kemi thyer këtë tabu sepse dhe qoftë në pjesën e qeverisë, qoftë në pjesën e administratës publike në nivelet e larta drejtuese kemi gra. Por do duhet vijojë kjo derisa të ndryshojë mentaliteti. Kur shkon në një zonë, kur shikon një burr thon po, ky di të t'japi përgjigje, ky ka mundësinë dhe ka akses. Kur shoj një grua thot, a, grua. Por megjithatë pa filluar të ndryshoj shumë kjo gjë. Nga eksperjenca ime, do të thon për të gjithë shumë punë, më mirë te prezidenti sidomos, më mirë drejtohej grua sa ti burrit se mbaron punë, është punë mbaruar, sesa ata gjisha të burrit të presje, ta sqarosh, e po ta mendoj një herë. I thuat shoqes, shiko, a mundet për një kështu thuaj? Edhe kjo, po tash i thuat, ministri i brendshëm i çdo çdo shtëpi është gruaja. Megjithatë, të them një gjë, një eksperiencë personale. Mm-hmm. Në një nga angazhimet e mia në politik, në cilësinë e sekretares koordinimit elektoral, ka qenë në Dibër. Kur në fillim kur kam mbajtur, kur kam mbajtur herën e parë, nuk donin të më kishin as në takim. Pse? Sepse, që do vi kjo, të shi që duhet kjo. Me gjitha të, unë da ma që mirë në fund, sa edhe sot jemi miqë shumë të mirë, edhe më marrin telefon dhe më thonë kur do virë se na mungon. Dijot, a kanë të nga shperë, ku merë vesh kjo? Pajtë më të shirë. Ima mirë të mirë si merë, pa është tipike kjo. Po ka një element, unë në karakterin që kam, natyrën që kam, po më the këtë, më hape sfidë dhe punoj dy fish. Jo, marrë vesh, okej, ti ke një detyrë pa diskutim. Jo, po punoj dy fish dhe këtë, kur diskutoj me vajza të reja, apo edhe graj që duan të angazhohen, dhe gjithmonë pengohen nga jo që janë, themi, edukshmja. Polina. Pra, edukshmja, këtë i them gjithmonë. Sa herë rrëzohesh, duhet është një mundësi shumë e mirë për të ringritur më fort. Në qartë. Polina, a mos ndoshta për mua beta një, duhet filluar gjithë kjo luftë që po bën juve, duhet filluar me qitë naturi, qitë të gocët të dërëshente, dhe më thamë, ajo, si puna jote, të më 12-13 vjeç, rritet në një familje, s'po them që, nuk po them të dhunshme, po them atë mentalitetin, babaj shtylla shtëpisë, hyri babaj çon në këmbë etj. Pra rritet kjo goca, rritet. Dhe vjen në pozicionin tënd. Ajo nuk është si ty. Për fat keq. Eksaktësisht. Pra, a mos ndoshta kjo duhet filluar që tek prindërimi, do thuash ti, kjo është hy luftë gjatë e DGD-ke. Do të thonë rritet ndryshe. Dakord se ti i vesh një kostum, i vesh një këmishë edhe e vë tek kuvendi aty tek parlamenti dhe flet me duart shuth se ka parë televizor. Po nuk është ajo. Nuk është ajo gota që kur shkon në Dibër pastaj thon ama hajde. Aldo, është një nga reflektimet më të mëdha që ka gjithë secili, por besoj që është një nga detyrat më të mëdha që ka secila grua. Tani unë jam nën vet sot. Në momentin kam dy djem, nuk kam vajza. Po jam Tiranë me zemrën. Po jo. Pse e them këtë? Fillon nga vetja. Unë kur jam rritur gjithmonë ku po shkon se ti je vajzë, nuk je djalë. Që nga nëna ime? Mhm. Nëna ime mua më ka rritur në Tiranë, edhe pse është po gradecare në origjinë mokrare, po mua më ka rritur në Tiranë. Po dhe ajo me të njëjtin mentalitet. Ti je vajzë, ku po shkon? Ndërkohë fillon ajo pjesa tjetër që unë mendoj dhe je duke fol për njerëz të butë. Po, jo, tash mokrarët nuk janë hiç të butë, që të kuptohemi. Megjithatë, e kam fjalën në tjetër aspekt, nis nga çdo grua. Kur nisë mëson që pa barazin ta eliminosh që kur lind fëmijën e nvi. Ne themi se je vajzë. Por çfarë ka një vajzë ndryshe nga një djalë? Okej, e kuptoj ka rreziqe, po. Jeta është një lloj për të gjithë për pjesën e rrezikeve. Dhe nëse më pyet pasaj në politik çfarë është sfida, është pikërisht që ne gratë që meremi me politikë bërjen,
pra me ligjbërjen me të gjitha, duhet të kalojmë një çik nga Unaza e vogël e Tiranës, shkojmë pak kësë mututje, ne kemi vajza e gra që shkojmë pra zonja, por do një angazhim më të madhe, unë e them gjithmonë, nuk mund të bësh një grua të rrisi fëmijë të barabart, fëmijë të zotët për qen, pavarësisht burra po grua, nëse nuk arrin ta fuqizosh ekonomikisht. Dhe duhet vajtur që atje tek ai fshati i thellë dhe ta fuqizosh ekonomikisht, japësh mundësi një gruaje të jetë pavarur nga burri, që dhe fëmijët të rrisin të pavarur nga gjinia tjetër. Prince, po të ndodhë ekstremin tjetër tani ty? Po të ndodhë veprimin e rinj që janë shumë të ndjeshëm, sidomos të baballarët që kanë vajza. Dhe ato janë princeshat e babit. Po ndodhë ekstremin tjetër tani? Pra, është ajo, në mes të Tiranës, pozitiv, diskriminimi pozitiv. Po, dhe s'të bën punë, që do rritet s'të bën punë, të njëjtën gjë. Princesha babit. Se vajzat janë kështu, se vajzat është e kundërta. Unë mendoj edhe gjë tjetër, nëse arrim pakës të punojmë të gjithë secilin fushnëve, pakës me mjetet sociale. Sot jemi duke promovuar modelin pikërisht atë që the, princesha. Princesha. Dhe i zoti, biznesmeni. Pa bani. Është halli i madh sepse në klasë 8 thotë do të ikim në Dubai. Ka probleme. Zëre se pim një kafe. Unë falenderoj shumë i dashur për të briefing të shumë shpejt, domethënë. Kënaqësi. Dhe për faqe afër, me zyrë. Kënaqësi. Edhe me kratë leta. Faleminderit, kënaqësi. Dhe të dashur miq, bashkë me Blerinën, mbyllim programin për ditën e sotme, duke i uruar gjithëve shëndet, mend në kokë dhe dinjitet. Tung tung.